Regizori del miglior Sonia Bonputina. Përshëndetje Shqipëria, përshëndetje gjithë kombin shqiptar që jeni sot këtu. Përshëndetje popullit kundërshtues, popullit opozitar, këti populli që ka shembur frikën dhe sot si asnjëherë ka mbushur kërshesh. Vëllezër, ne nuk jemi këtu thjesht për të keqë qeverisjen e këti pushteti, po ne jemi këtu për të treguar forcën tonë kundër mafjes, mafjes të pushtet, e cila e ka uzurpuar pushtetin, dhe në kupol të sësilës është Mr. Charteri 22 milion, është Mr. Jashti 2 miliard, është Mr. Inceneratori 420 milion, Zotria 420 milion. Pra ndaj ne jemi këtu që të ndalojmë këtë mafje që është në pushtet. Ne jemi këtu për t'i dhënë atij, se ai disa ditë më parë na tha që ne të gjithë që protestojmë jemi pa fe, pa dhe, pa flamur. Sigurisht që ne nuk jemi si ai, sepse ai atë dhe, ai atë dhe ka paran, ai fe ka drogën, ai flamur ka shitjen e intereseve të atë dheut, dhe ne jemi kundër të gjitha këtyre. Vezër dhe mota, mos mendoj asnjëri se prisit tan do të aspresin nga qielli. Mbas e asnjëri nuk kemi pasur prisa perfekt të spritur nga qielli. Por ne duhet të luftojmë të gjithë bashkë, prandaj jemi këtu që të themi që ne luftën tonë do të vazhdojmë deri në fund. Ata që thonë se duhet të presim një udhëheqës që të na shpreh nga qielli, i shërbejnë kësa qeverie dhe duan të mbajnë këmbë Edi Ramën dhe sëpërën e ti. Ne jemi kundër, jemi kundër dhe nuk do të pranojnë. Vezër dhe motra, ne jemi këtu për t'i thënë jo drogës, jo shpopullimit të dheut, jo shpërbërjes kontare, jo varfëris, jo shturjes të këti vëndi, të rinis që po degradon. Ne jemi këtu për t'i thënë jo drogës, ne jemi këtu për t'i thënë jo mafjes, deri në fund. Dhe prandaj të dashurmiq, unë personalisht ju ftoj që protestat tona të mos ndalin asnjëherë, deri në fund, me forcë, të mos shkunemi që këtu, para e shkunur mafjen e pushtetit. Ne të luftojmë dhe të kemi një mosbindje civile, deri në fitoren përfundimtare, të gjithë së bashku, kundër mafjes, ju falënderit Tirana, Shqipëria, falënderit. Ftojmë në podium, në kryetarin e Partisë Demokratike,